Valja nisi para hyrjes së kuvendit të Kosovës. Në këtë mënyrë, qytetarët po festojnë votimin e ligjeve që e shëndërojnë FSK-n në ushtri. Këtyre po ju bashkohen edhe deputetët që edhan votën minuta më parë. Daullet u sollën nga Lipjani për të bërë fest në kryeqytet. Dajnarë sot me festue për ushtrinë e Kosovës. Sigur ata që kanë luftu për neve, na sot me këto mundësi të tona, me këto armët të tona, ftofta. Gazmorët po thonë se këtë lumturi e kishin pritur ka herë. Kjo është një dotë nimi vjeqore që e kena prit popullit, edhe lumët na që kemë një gjenerat të rejtë cilat do të nëzborën në ftyrën. Gjdo herë e falimderit për vjeqe tonë mas shumë të Amerikës, Gjermanisë, Anglisë, Francës, Italisë, edhe shumë vjeqe me tjere për të dorë. Duhet të mësojmë, punojmë për vendin tonë, për shtetin tonë. Kur ma mirë se sëtë nuk jam një. Dikush madje nga entuziazmi i madh për këtë ditë erdhi me motociklet nga Kaçaniku duke e sfiduar të ftohtit. Tash thuhet se kom da kanë rënë tokë. Deri tash mi kom se as vetë kanë ditë bashkëmirë se ku jemi. Nga tash e dim që kemë shtet, kemë ushtri. E dikush erdhi edhe nga diaspora për të festuar. Kam marrë me gruat prej Gjermanisë vetëm për këtë festë. Kisha dash çdo i ri mbi moshën 15-17 vjeçare, femën e moshut, të jetë sikur në Zvicër pjesëtar i ushtrisë Kosovës. Me bërjen e ushtrisë, qytetarët po thonë se po ndihen më të sigurt. Shteti pa ushtri është gjysmë shtet, unë muaj me qujtë ashtu. Kështu që gjithë shka përfundoj edhe kjo sfidë që patëm para veti. Për neve është një fest në shta pak edhe me edhe dy fest, për arsye se në ka mungu shumë kjo ushtri. Ka të atil që mesajin e tyre e përcollën edhe tek sërbët, duke thënë se ushtria e Kosovës do tjetë e forte pajtësore. Tash unë pytën disa televizionit sërbëj, thash kemi drejt, tash pollën, e për asy se jemi shtetë, shtetër e ka shpollë, qeveria Amerikanën në kryë me Bushin. E një fest të tilë, këta qytetarë thonë se do të bëjnë edhe kur të liberalizohen vizat. Por që ende nuk dhjetë se kur do të ndodhë një gjë e tilë.